Ministria e Integrimit, Klajda Gjosha, ka ftuar politikën të nxitoj për të kapur ritmin e të rinjve, për t'ju afruar më shpejt Europës, por edhe për të forcuar dialogun politik në vënd. Gjosha mori pjesë në konferencen Një Ardhme Më e Mirë për Rinin në Ballkanin Perëndimor, organizuar në Bruxelles nga eurodeputetët Tanja Fajon dhe Franz Bogovi. Historia ka treguar që ne jemi vënde ku dialogu politik për shumë i qalët në fakt, dhe ka një problematik të theksuar në këtë këndvështrim, por Rinia na mëson ndryshe dhe na jep mundësin të mendojmë se vendi do të jetë ndryshe nesër, ku dialogu politik do të lulëzoj. Si pas të Gjoshës, është detyrim dhe përgjegjësi e politik bërzve dhe përfaqësuesve të qeverisë të motivojnë të rinjt. Por të ftohen të rinjt të jenë sa më shumë aktiv në forumat politike. E them këtë sepse politika jo nuk është e përjetshme. Askush nga ne nuk ka lindur ministër dhe nuk do të vazhdojë më tej si ministër. Kështu që do të ketë një rotacion dhe ajo i takon pikërisht rinis. Sa më aktiv të jenë ata, sa më të angazhuar politikisht, sa më mirë të njohin ata problemet e vendit tyre, problemet e rajonit dhe më tej politikën e jashtme. U them që kjo do të shërbejë një politike më të mirë. Ministrja Gjosha theksoi se nuk ka integrim më të mirë të një shoqërie sesa përmes një edukimi të mirë, formimi profesional, pasi të gjitha këto rrisin perspektivën dhe krijojnë më shumë mundësi punësimi në përputhje me tregun e punës.